Shqipëtorin. Emocione ekstreme, por emocione ekstremisht shumë të mira. Të marë përësi se ke ishte një nërkangë të mija që unë e kam shumë për zemrë. Edhe sinqeresht unë aty bëjna maksimumin tëmë. Kënga për Kryetjov është Tom Walker Burn. Është një këngë mjaft energjike, e cila nuk të lën kohë pushim për të marrë frymë. Ka vetëm 3 muaj që ka dalë në treg dhe është diçka e mirë për mua se mundem ta transformoj në stilin tim edhe në natyrën time, po njëkohësisht edhe mund të rrezikoj, nuk e di. Sonte pres të shpërthej përsëri si javën e kaluar. It's a small world going off in flames. Through the black smoke I can see your face. Embers they've rained as the walls come down. Where do we go when the lights go out? I'll give you my blood, my sweat, my tears, and I ever did was leave me here. You set me on fire just to work from hurt. You set me on fire just to watch me on my knees. My heart, it bleeds when you put gasoline all over me. You set me on fire just to love and hurt. You set me on fire just to watch me. What would you do if you lost control? How would you feel if your dreams were sold? Embers they rain as the walls come down. You finally feel how I'm feeling now. You set me on fire just to watch them hurt. You set me on fire just to watch them on my knees. My heart, it bleeds when you put gasoline all over me. You set me on fire just to watch them hurt. You set me on fire just to watch me. E kemi nisur me audicionet këtë vit në qytetin e Shkodrës. Edhe mbaj mend shumë mirë kur në audicionet e produksionit ti erdhe i pari dhe të kujtohet pasi ulën në piano unë të kam thënë pa shkëmbën e mbar dhe do zotit na vej mirë ky rikthimi X-Faktorian. Edhe jam shumë e lumtur që ti i pari erdhe këtu në këtë kasë dhe që je një djalë i shkëlqyer, një djalë i mrekullueshëm. I kam shumë qejf artistët që janë njerëz të mirë dhe me këmbë në top. Ti je shembulli i kësaj. Mos ndrysho, lutem, mos ndrysho. Adi. Ari Lena në fakt ka bërë një mentor shumë besnik. Jo vetëm e ka ndjerë këngën, por ka bërë edhe back vokalet. Në mënyrë të vazhdueshme dhe pothuaj të pa kontrolluar. Çka në një kuptim tregon që ai që është edhe motivi kryesor i një njeriu që bën një performancë në skenë është depërtueshmëria. Pra, nuk këndon në banjë, këndon në skenë për të mbritur sa më thellë, sa më shkuar. Britishness që ka Walker, ka një lloj kryeneçësie Alice për muzikalitet alternativ që ja bën këngëtarit të vështirë. Mua më pëlqen që ti patë guximin për ta sjell. Po ta shohësh me vëmendje?
nuk u frigove, nuk u tute, ndaj akuteve. Shiko, u mund të them fjalë të mira sa të duash, por nuk do jemi ndershëm me vete. Do të them një gjithë vogël që nuk mund ta cënoj performancën të ndër përgjithsi. Po vuajte ke zonat, vuajte vuajte ti tek artikulimi i frazave poshtë. Kishe një frymarrje tënden që ti graspje ato, nga ti përfshije ato, ti kontrolloje ato. Kjo është dhe e bukur, ë? Se prandaj është arti. Pa këto, performanca zvlen. Megjithatë, megjithatë. I know the sufferings. E ke vënë re që Shkodra, Kosova, po edhe veriu i Shqipërisë, e ndihmojnë shumë shqiptimin e anglishtes me theks, se kanë vetë një të folur këta kështu pak si me British theks. Neve na pëlqen shumë. Ha moj ta marsh, ha moj e mbushi gojën kështu. Si the British people. Anglishtja e Frankut. Anglishtja e? Anglishtja e Frankut. E Frankut me theks nga Vlora. Si andej nga Vlora. Po jo, ta vësh një fjerak të flasë i anglisht, apo një korçar të flasë i anglisht, nuk do e flasë i kur si një shkodran. Asnjëherë. Asi një tropojan. Elajda. Po, duhet të them të vërtetën, nëse javën e kaluar performanca e Alisit ishte ndoshta performanca më e mirë e natës për shijet e mia, ti atë natë ke shkëlqyer, ke pasur, më fjal, kënga stand-up, të kanë nxjerrur gjitha gjërat më të mira vokale që ke pasur, ke shkëlqyer. Ndërsa sonte, mendoj që ishte materiali jo perfekt për të treguar gjithë potencialitetin tënd. Zerka. Alisi është nga grupi çunave, një nga preferuarit e mi. Dhe si që tha Alketa, shpresoj të jesh kështu me këmbën në tokë, beso. Flok, kemi një dukuri të përbashkët. Te flokët, te pjesa e syzeve. Më prisja te pjesa e shpërthimit, përveç kishim disa luatje te pjesa poshtë, po prisja edhe te pjesa e shpërthimit të ma jepje si që ke dhënë dijet e provat. Por e kontrollove shumë mirë, bravo dhe të uroj suksese. Kur bëj montazhet neve ditën e shtun, kënaqemi gjithmonë se me montazhierin ti gjithmonë e mbaron frazën me turoj suksese. Dhe kemi 16 herë lup. Jo, sepse shiko, ky edicion ka konkurrent të mrekullueshëm edhe e meritojnë. Mos e hiq, lutem, se kjo është identiteti yt, kjo frazë. Uroj suksese në jetë. Po është okej, po le të uroj suksese. Atë e kam pasur unë shprehjen e të gjithë aktorëve të parardhës, po kanë kaluar 7 vite dhe e kam humbur refleksin. Suksese në jetë, thoja. Jo suksese në X Factor. Hey Barbie. Hello. Hi Ken. Hi darling. Do të thoja hi Barbie back. E di kur e kupton që Alisi është një nga komponentët kyç të këtij X Factor dhe ky X Factor nuk do kishte i njëjtë pa të. Kur në fakt e gjithë juria donë më shumë nga Alisi. Ai njeri që nuk i shteron vokali dhe vështirësi teknike të çdo materiali që ai merr përsipër janë ekstreme dhe prap they want more. Ky është sukses. Dhe ti nuk ke nevojë të show off. Ti e i tëri talenti jotë bërtet. Dhe për të gjithë njerëzit që ne e na japin këshilla tendencioze, e di që fari themin e Alketa? Burn! Dëgjo, e di që apo më ndoja tani, thash, tre shkodran në një dhomë, anglezët do thoshin, tri shkodran in the room, shake up the room. E tundni këtë studio një tre shkodran bashkë. Dhe gjo, ka pasion Vlora, s'ke qëtua. Me që po flasim për Shkodrën, ka pasion në Vlorë. Dhe gjo, Shkodra duhet jetë shumë, shumë krenarë për ty. Jo vetëm ju Shkodranët që jeni këtu në skenë, po të gjithë ju që në diqin nga Shkodra duhet votoni për këtë djalë, se këtë djalë meriton për shtetjen tuaj sot. Ja ku është Trisha, ku mund votoni për Alice. Emri Alice nëse votoni tek numri shqiptar, nëse votoni nga Maqedonia dhe Kosova, Klan Alice. Suksese dhe mos shkon showdown, lutem. Bravo Alice.